31 tor 1517, reforma protestante, teologu gjerman Martin Luther paraqet 95 tezat e tij në kishën e qytetit të Wittenberg. 31 tor 1864, shteti Nevada supranua si shteti 36 dhe bëhet pjesë e shteteve të bashkuara të Amerikës. 31 tor 1892, shkrimtari skocez Arthur Conan Doyle publikoi për herë të parë veprën e njohur Aventurat e Sherlock Holmes. 31 tetor 1941, Shtetet e Bashkuara përfundoi gdhendja e katër fytyrave presidenciale në Mount Rushmore. Për të realizuar atë vepër u deshën plot 14 vite punë. 31 tetor 1940, Lufta dytë botërore, shënohet fundi i betejës së Britanisë, ku Mbretëria e Bashkuar shmang pushtimin e vendit nga gjermanët. 31 tetor 1956, kriza e Suezit, ushtrit e Mbretërisë së Bashkuar dhe Francës fillojnë të bombardojnë Egjiptin për ta detyruar këtë të fundit të rihap kanalin e Suezit. 31 tetor 1961, Bashkimi Sovjetik, trupi i zhudhejsi të vendit Josif Stalin largohet nga Muzeu i Leninit. 31 tetor 1957, hidhet në tre kënga Bohemian Rhapsody e grupit legendar Queen. Ajo mbahet mend si një nga këngët e para dhe më të veçanta të muzikës së rock. 31 tetor 1998, shënohet fillimi i krizës së çarmatimit të Irakut. Shteti iraken deklaroi se nuk do të bashkunoj më me inspektorët e Kombeve të Bashkuara. 31 tetor 2002, gjatë kampionatit të futbollit të Madagaskarit, ndeshja midis Las Adema dhe OS e Emryn hyn në historinë e futbollit për shkak të rezultatit të saj final 149-0 në favor të Las Adema. 31 tetor 2005, studiuesit bëjnë publik studimin e kryer mbi zbulimin e dy satelitëve të rinj të Plutonit, përkatësisht Hidra dhe Nata.